Mamas Anti-Stretch Cream to Oil nga Pharmacent. Ja të ke keni kremin me përbërje vaj që unë përdor për striat. Nuk e shënë se dhe baby tani poritet çdo ditë më shumë, duhet të tregojmë një kujdes të jashtëzakonshëm, sepse striat janë gjithmonë një rrezik që shfaqen në muajt e fundit të shtatzanisë. Më keni bërë shumë pyetje, është vërtet kam përdorur disa lloj kremrash dhe vajrash, por jam gjendur me të vërtet shumë mirë me këtë kremin. Dhe jo vetëm sepse kam zgjedhur që ta reklamoj, por siç e dini, unë produktet që reklamoj nuk i reklamoj kot, por i përdor me të vërtet dhe ky është fantastik. Le që ka një aromë fantastike, por më mban edhe barku super të hidratuar.